Në orët e paradites së të shtunës është përkujtuar në Durrës 79-vjetori rezistencës ndaj pushtimit italian. Kjo datë që nën dhe aktin më madhor dhe patriotik, në emër të lirisë, të asaj lirisë që u arrit me gjak dhe sakrifica, nga bitë dhe bijat atë dhëut, që duke bërë detyrën e tyre patriotike, ngritën lartë dinjitetin kombëtar, ruajtën pavarësinë dhe rreshtuan Shqipërinë për krah aleancës antifashiste. Fjalën e rastit në këtë ceremoni përkujtimore e mbajti drejtori i Arsim Kulturës, Rinisë dhe Sporteve dhe Komuniteteve Fetare në Bashkinë e Durrësit, Adrian Gurra, i cili tha se 7 prilli, një ndër datat më historike për gjithë Shqipërinë, na sjell në kujtesë si 79 vjet më parë, Italia fashiste pushtoi Shqipërinë duke u përballur me patriotët shqiptarë që luftuan dhe derdhën gjak për liri dhe dinjitet. 7 prillin, një ndër datat më historike për gjithë Shqipërinë dhe në mënyrë më të veçantë për qytetin tonë. Historia shënjohet përmes datave që nguditen në rrjedh të kohërave për mirë apo keq. Ka data që në ndërim të brezave ndryshojnë dhe vlerësim. Ka data që nuk ndryshojnë kaje kur. I tillë 7 prilli. 7 prilli vitit 1939, një datë zezë për Shqipërinë dhe Evropën. Vendi vetëm në kontinent që u kushtua para se të fillonte lufta dytë botërore. Ishte hera e parë që Shqipërisë, shtetit më të ri në Europë, i shpalli zyrtarisht luftë. Dhe akti i gjendjes së luftës përmbylli me pushtim. Fati i Shqipërisë paralajmëroi fatin e kontinentit. Rendi botëror i vendosur në paqen e Versailles tashmë kishte dështuar. Kjo paqe rezultoi më pas shkurtra në histori. Shqipëria u kushtua brenda 2 ditësh, por dinjësia e saj nuk mbeti pas zot. Adetarët shqiptar me uniformë pa uniformë, nën armë e vullnetar, me komandë pa komandë, bën rezistencën e parë dhe i treguan botës se cili ishte vullneti politik i popullit. 7 prilli përkujtohet në Durrës si dita parë e rezistencës antifashiste në Shqipëri, kur mbyllën qinakun të gjithë patriotët e tjerë, nga Durrësi dhe qytetet e tjera të vendit, ishin të parët që e pritën me pushë pushtuesin italian. Dhe në këtë luftë tha hero mbyllën qinaku, por edhe dëshmorët e tjerë. Në rezistencën kundër nazifashistëve u bashkuan në mënyrë masive banorët e Durrësit dhe patriotët të ardhur nga çdo anë të vendit. Në këtë ceremoni u shpreh respekti dhe mirënjohje për banorët e qytetit që u angazhuan në këtë luftë të rëndësishme të popullit tonë dhe që sakrifikuan deri në jetën e tyre për lirinë e vendit.